Mirë, shohim pak se si është festuar dje, sepse mbas ndeshjes Tirana ka pasur një atmosferë të jashtëzakonshme deri në orët e para të mëngjesit, por jo vetëm Tirana, edhe Durrësi e qytete të tjera të Shqipërisë është festuar mbrëmjen e djeshme, kjo fitore e Shqipërisë. Dhe ky hap i rëndësishëm drejt Euro 2024. Janë këto momentet në rrugët e Durrësit, në Mosgaboj, këto janë pamjet e Durrësit, këto janë pamjet që vijnë nga kryeqyteti, nga Tirana. Pra atmosfera që ka bizotruar gjatë ditës mbrëmjes së djeshme mbas më njëherë pas ndeshjes mes Shqipërisë dhe Çekisë, një fitore e thellë që pavarësisht të gjithë dëshironim, pak kush e mendonte se do të ishte e tillë. Pasi Çekia është konsideruar që në nisje të këtyre eliminatorëve si ndër pretendentët kryesorë së bashku me Poloninë për të kualifikuar në kampionatin evropian, por me sa duket Shqipëria tashmë duket se është ekipi më afër kualifikimit pasi ndodhet edhe në vendin e parë në grup me 13 pikë. Jo vetëm Shqipëria, por edhe në Maqedoninë e Veriut është festuar mbrëm në Shkup, ka pasur një atmosferë shumë të bukur. Gazetarja jon ka sjell edhe pamje nga Shkupi për mënyrën se si është festuar dhe se si është parë kjo ndeshje e kombëtarës shqiptare të futbollit. Një atmosferë legjitime, ndërsa kujtojmë se dy prej golshënuesve të kombëtarës së djeshme vinë nga Maqedonia e Veriut, pikërisht Jasir Asani nga Shkupi dhe Taulant Seferi nga Kumanova. Janë të pamjet pra që vinë edhe nga Shkupi, nga Maqedonia e Veriut, ku si që duket përveç se është shijuar edhe është festuar për ato fitore të Shqipërisë dje. Dëgjuam pak atë që tashmë është bërë edhe si himni i kombëtarës tonë të futbollit. Mora fjalë, kënga e shkurt e Fejzës është interpretuar mbrëm në stadium duke elektrizuar edhe njërë të gjithë stadiumin nga vetë kombëtarja shkurt e Fejza. Janë këto pamjet e momentit të interpretimit të kësaj këngë pra nga kombëtarja shkurt e Fejza, ku në fakt më shumë dëgjohet zëri i sportdarësve, tifozëve në stadium se vetë zëri i këngëtarës.